Bukur. Mami, motra, si po e përjetojnë këto suksesin tënd në Itali? Po, mami është shumë e lumtur. Me siguri tani edhe në këto momente do e duke qarë. Se emocionohet gjithmonë edhe sa të dalun, sa të them një fjalë, sa të kërcej. Mami është forca jonë e familjes. E kam thënë herë tjetër këtu ku ka qenë në ekran që mami është forca, babai është ëmbëlsira dhe janë dy gjëra që shkojnë perfekt në familjen tonë. Motra ime është artiste, edhe ajo. Shpresoj që një ditë të bëhet një mezzo soprano e shkëlqyer me shumë famë dhe karrierë. Jemi një familje shumë e mirë, shumë e ëmbël. Ti tashmë jeton, le të themi, mes Italisë dhe Shqipërisë apo jo? Po. Shkon ti, vin ata më shpesh në Itali apo ti në Shqipëri? Vin shumë shpesh, por vi dhe unë, po më shumë vi kur vi për punë. Edhe ndonjëherë për shkak këtë verë ishim bashkë me familjen, kaluam disa ditë në jug të Shqipërisë. Kur kam kohë vi, kur nuk kam kohë vin ata. Bukur. Do të pyes, jam kurioze të di në Itali, cili është qyteti yt i preferuar? Do të thënë mes gjithë atyre mrekullive italiane. Firenze. Firenze është qyteti yt, a? Po. Ti e viziton shpesh apo banon aty? Jo, nuk banoj aty, banoj afër Breshës dhe Veronës në Lago di Garda. Një qytet shumë i qetë, shumë i bukur, quhet si Monte Carlo i Italisë, si vend. Disa thonë po ç'ne aty? Po, tani Italia është shumë e madhe, po dhe servisi me tren, me makinë është shumë i thjeshtë, edhe kudo shkon shumë shpejt, si në Milano, si në Romë, ku unë kam qendrat e punës zakonisht. Pastaj edhe xhiroj gjithë Italinë, duke dhënë masterklase, leksione në gjithë shkollat që ka, kështu që jam mësuar me udhëtimet, nuk është... Claudia, ka kaluar shumë kohë që kur ti e di shumë mirë se si ndodhi buja e madhe këtu që bëri fakti që ti me koreografin e mirë njohur gjithashtu shqiptar, Albinako vendosët të ndaheshit, por akoma më buj bëri fakti që ju të dy vendosët që të ishit miq me njëri tjetër, apo jo, të gjitha këto deklarata që pasuan më pas, edhe në fakt edhe komunikimi virtual, që erë pasër ju jepni të shenja, që ishte pa diskutim një model shumë i mirë edhe një shumë pozitive. Si e sot marrëdhëniet me Albinakon? Tani janë ftohur, të them të drejtën, nuk s'ka më kontakte. Ishin kohët në fillim, kur ndam. Dhe më pas, gjërat shkuan, siç duhet të shkonin, faktikisht çdo kush në jetën e vetë.